Operatori komptari trenave në Francë paralemëroj se greva e punëtorve më 3 dhe 4 pril do të shkaktojnë në prerë të mla në këtë shtetë dhe në gjithë Evropën përndimore. Së në ka thënë me një pril se vetëm 15% e trenave të shpet dhe 25% e trenave rajonal do të funksionojnë gjatë dy ditëve të grevës. Sindikatat e kurudore janë të zemruar a lidur me planin qeveritar për i strukturimin e borgjit. Disa friksojnë se kjo është hapi par drejt privatizimit, diçka që qeveria e kundërshton. Drejtuesit e trenave dhe stafi tjetër i së s pritë të nisin grevën si shenjë pak najtësie, në planeve për reformim nga anaj qeverisë të presidentit Emmanuel Macron. Edhe pjestar të tjerë të stafit, si mirëmbajtësi dhe sektori energjisë janë duke planifikuar që të bëjnë grevë më 3 prilë.